Velipoja, plazhi më i madh në veriun e vendit, ka çelur zyrtarisht sezonin turistik. Në ritmin e muzikës të ceremonisë artistike, e cila kishte në fokus sportet ujore dhe lojrat me dorë, Velipoja solli një atmosferë mikpritëse për pushuesit dhe vizitorët. Kryetari Bashkisë së Shkodrës Bardh Spahia ftoi turistët vendas dhe të huaj që të zgjidhin bregdetin e Velipojës për të kaluar ditët e tyre të pushimit, ndërsa kërkoi dhe bashkëpunimin e bizneseve për mbajtjen pastër të bregdetit dhe zonave rekreative. Falemderit që na jeni bashkuar në këtë festë për hapjen e sezonit turistik në Velipojën tonë mrekullueshme. Plazhi Velipojës është një zonë turistike mjaft e këndshme, me bukuritë dhe kontrastet natyrore që e bëjnë unike. I njohur për rrërën e pastër me veti kuruese dhe ditët e ngrota, plazhi Velipojës është vend pushimi i duhur për ata që duan të shijojnë plotësisht diellin dhe detin. Me një peizazh të larmishëm, ku ndërthuret me hijeshi deti, rëra, lumi, kodra, pylli, laguna e fusha, plazhi Velipojës është gjithçka që mund të kërkoni.